shikuesve të nderuar, mirë se erdhët në shtëpinë time kësaj radhe. Jemi bashkë me motrën time Anitën, prezente është edhe Albina, e cila do të na intervistoj me më trejat e fundit çfarë po ndodh me jetën tonë, familjen tonë dhe çdo gjë pra që ka të bëjë me neve. Na ndiqni. Normalisht me televizion, tash kam filluar në një projekt të ri në Top Channel, atë po e bëj. Pastaj e kam një agjenci marketingu që merrem pas here, pak sa të ndel koha me atë. Pastaj kam 3 fëmijë, pastaj e kam një burr shumë aktiv, edhe nuk më del shumë kohë për të tjerat. Duke qenë person publik, është e sikletshme, vetveti ju. Pa i shtu edhe ato elemente tjera përbërse, pa s'ka nevojë hiç. Vetveti ju është e sikletshme, po është dhe e këndshme. Ndonjëherë bëhet e tepërt ose e bezditshme, po pastaj nga pjesa ana tjetër kur e shef reflektimin pozitiv, dashurinë e njerëzve, respektin që e kanë, të gëzon ky fakt, ndihesh mirë. Personalisht jo, nga që vërtet mundon të kem kujdes në çdo paraqitje që mund të bëj, qoftë edhe në ndonjë fotografi në rrjetet sociale, por që ndikim kanë, duhet përgjegjësi, sepse siç e pani, ta kemi një status, kemi një jetë të tërë në familjen Haradinaj, një familje me shumë lera, dhe nga njëherë detajet të vogla bëhen tituj të mëdhenj, të egzageruar dhe nuk të bën të ndihesh mirë. Por megjithatë është puna e tyre, ju urojmë shumë suksese. Mirë, hajde pra që unë për e kap një dhe s'për shok, mëse shi pas të jam itë. So, seriosisht. Pak shako. Sony PlayStation. Po. Nëse ju spikera atëherë qëfar? Këktare. Ja, vetëm këktare jo. Vetëm për këndu nuk di. Nuk e di se kam mendu në herë, po unë kam bërë dëmë thënë pak akademi të arteve për dramë, pastaj kam bërë juridikë, me siguri do isha avokate. Për çka ziheni më së shumti me bashkëshortin? Tash i të them që nuk kemi kohë për të zier, sa ajo shumë i zën në punë, por që ndoshta mund të jenë tema të përditshme të vogla rreth fëmijëve, rreth obligimeve të shtëpisë. Nuk ka ndonjë gjë që kujtoj, ndonjë temë të rëndë që zihemi. S'kemi kohë të zihemi. Dhurata më e kushtueshme nga bashkëshorti. Për zotin, unë s'kam marrë ndonjëherë dhuratë tjetër prej tij përveç luleve. Kështu që mund të kenë qenë të gjitha në një vlerë. Këshilla që u jep gjithmonë fëmijëve. Tani në këtë kohë virusesh, ajo që po them më shpesh është plani duar, pastroni, kujdesuni. Por megjithatë këshilla që e vlerësoj më shumë është të kenë vëmendje në shkollë, në mësime, të jenë të disiplinuar. Si çdo nën që mund t'i këshilloj fëmijën. Fjalët e para të babait kur i keni treguar për Daudin dhe Ramushin. Edhe mua me babin kanë qelluar kësa radhe. Po. Po nuk e, domethënë unë në fakt prej babit e kam marrë së pari aprovimin, do të thënë babi ka është pajtu me mu, ndërko që mami pak ka hezitu për shkak të moshës dhe si nanët që janë. Babit kur i kam të regu, do më thënë, jo, i është bërë qefi normalisht, a i mi ka folë fjallët më thëmirat për amushin, vetëm se më ka thënë që a jam e vedishme për përzgjedhjen që kam bërë. Do me thënja e emrave David dhe Troja. Atëherë, David është emër, Daud, David është i njëjti, po thuaj se dhe Daudi gjatë kohës sa ka qenë ushtar, general, nofkën e ka pas David. Ndërsa Trojës ja kalon
ra mushi emrin, edhe besoj që kemi bërë përzgjedhje të mirë për emrat. Vozit mi Ramushe. Ramushe. Prej kur jam martu, vetëm një herë kam patur i dal makinës. Sa? Po, gjithmonë ka pas shofer edhe mu. Në cilësinë e shoferit në një herë, kështë që s'ka pas nevojë në duje. Po, me i dhënë makinës i jetë, po nuk është se e ka të përditshme ose e ka bërë një herë e kam pa. Pastaj mendoj që ai me filluar me i dhëm vet makinës do përmirësohet sepse ajo punë pak është edhe shprehi. Ushqimi që nuk e ha asnjëherë. Nuk ka ushqim që nuk ha. Po ushqim që nuk më pëlqen mishi. E imja, hera e fundit kur ke qar. Kohëve të fundit veç kam qesh. Nuk e mbaj mend që kam qar. Marim edhe nga një tjetër. Ti e ka qenë kërbu. Ti është marmalli. Kemi komra marmalli, gjithë kosemi bashkë, kështë që. A keni marrë dorë kërë keni qenë nusë? Jo. Edhe mu me nusë mra. S'ke marrë, a? Jo. Me gjitha të, a din qush me bërë? Jam përshëndet me dorë, po s'ko marrë dorë. Hajt, motër. Po dim. Hajt, demonstrona. Të shojmë. Po dishe. Nusë të Glogjani, ku mos me dit. Veshje tradicionale, dimia jelek dalama, sa i preferoni? Veshje tradicionale është një veshje speciale që veshët me raste. Janë vërtet bukra, simbolike, i pëlqej, por nuk është se i kam në garderob, pjesë të garderobë. Cile? Veshje tradicionale, dimia jelek dalama. A, jo, unë e kam... Anita ka i sëri. Unë kam kështu veshje të fshatrave dugaxhinit që është ajo, edhe ajo shumë e bukur. Edhe e ke veshë. Kam duruat prej vjerive të me, edhe e kam veshë edhe kur jam burnuse, po edhe tash vitin e kaluar ka qenë një organizim që është dashtë me veshje tradicionale, e i kam veshë ato, të qenë shumë. Edhe e dokë shumë bukur. Hajde të shofim që apo të me pyetjet e radhës. Ushqimi, gatimi janë një pjesë e përditshme e jetës sonë dhe çdo kujt. Unë vdes për ushqim, pavarësisht se nuk duke, me gjitha të ha mirë. Gatimin të preferuar e kam, do më thënë ushqime italiane, më shumë pasta e kështu gjërash, por që gjitha ditë i bëj, kur jam sy, i bëj. Barceleta e fundit që ke dëgjuar nuk i maj men. Kur barceleta, jam shumë e keqe me barceleta dhe biles... Por që kur i dëgjon që e shumë. Që e shumë, edhe mundohem t'i maj mënë se më pëlqen të tregoj në ajtaj barceleta. Se edhe mua betet në e kur i lidh, do që ti zbukurosh pak me barceleta, po nuk i maj mënë. A për qesh, pa me rakë se gjithdo barceleta që dëgjoj shkrijem. Komplimenti më i bukur nga dikush. Para ca ditësh, dikush më tha, jesim bretresh. Edhe unë djeva mirë. Ushqimi yti preferuar, normalisht që në vend parë janë specat e djekës, dhe pastaj janë dejtit. Pyetja ime thot kështu, gënjeshtra e fundit, kur dhe kujt? Gënjeshtare nuk janë, por që... Nga njerë... Nga njerë të parta në e. Po, për të nëzirë nga ndë një situatë jo e këndshme. Fundit nuk mbaj mandë, se disë më kujtojt. Nuk më kujtojt, momentalisht. Albin, falimderit ty që nga zgjo dhe neve. Ti ishe pjesë e shtëpisime. Ndo është ta pak edhe me tema më ndryshe nga se jemi paraqitur. Mesazh do doja të përçoja vetëm dashuri, ta duam njëri tjetrin dhe ta respektojmë njëri tjetrin. Faleminderit ty, shikuesve dhe mbarësi për të gjithë. I bashkuam mesazhit Lolës, edhe unë mendoj që njerëzit dhe publiku që po na ndjek duhet ta duan veten dhe duke dashur veten ta duan dhe vendin më shumë.